Përshëndetje, më kënë të janë Cubaj, sot për Drive Zone do i prezentoj dy veturat e mija, BMW F10, seria F10 535, XI X-Drive Benzins, edhe Mercedes seria V 124, ose si shnije të këna 250D. Po fillojmë me veturën e parë, çfarë karakteristika ka dhe çfarë ka investuar në të? BMW-ja është 535i, dhe me thonë benzin, me sistemin e të rije kef 4 rrët, ose si që njët X-Drive. Motori është M54 535 benzin, 3.0 liter benzin. Është i bomë jashtë shtetit MEP, dikon garantën 450 kuaj fuqi, me njëllë që është XHP Stage 3, është i investu në motor në me njëllë që në gjithë shka për shkakt fuqi sa që ndryshmëri. Turbën e kopjur 500, garanci dhe në 505, injektuar diko sportiv, interkolirën e mafë për mix sportiv alumin, gypa inox, e tjerë. MEP është i bom mja shtetit, për arsye që MEP a ma e mirë dhe nuk kam mujt me na i bom MEP atë që shkën adosh na. Kjo nuk është e gjitha, me këtë vetur ka marrë pjesë edhe në gara dhe me të ka fituar disa tituj. Posedon MEP-in për etanol, për benzin 103 oktan edhe për benzin thjesht Daily Mac. BMW-ja është në paket, sistemi e të rejgjës e kun 4 rrët, i kon 163 të kalun me të vetat, 163.000 dhe me thonë. Është e sivrisuar gjithë shka, ka i nga morë pjesë me të ndrak, ku veste gjinisht dyre nga morë vendin e porë, edhe një herë nga morë vendin e dytë për shkak një pengese. BMW-ja e kina këgja mëti, është në paket, është e mirëmbojtur në M-grup. Ko karakteristika bagit moja është full opcion, dhe më thonë është seri e dallume, plus është modelja Amerikan. Vetura është e vjetër, por në gjendje të shkëlqyer. Ndërsa kjo është vetura Mercedes, seria V124 ose siç njihet e na 250D. Mercedesi e kena marrë para 2 vjetë e konë gjendje thjesht. Karakteristika e ti që në ka pëlqime të marrë këtë Mercedes është që nuk u konë i kalp të kërkën. Viti është 92, kena restauru pizzerës. Tu fillu e kena demontu komplet makinën, motor, interjer, tropa, komplet, kam i të vetëm karaceria, ku e kena zalit, ose ndryshe e kemi hek njyrën komplet, edhe kemi vazhdu me njyrën e re, kemi vazhdu me ndreqen e pudit, me izolimin e pudit me kubit mbrenda dhe jashtë, ku kena fillu pas asoj Mercedes-i ka pos motor 300 turbo diesel, dhe me thonë 3.0 liter dhe vetin, po për arsye ma zekna ndreqen komplet, kena vendus me montu motor matë në ri, i kena marrë E-klasën, V211 seria, me motor ULM 606, 3.0 liter edhe kë, ku 177 kuaj i ka i stëp. Kena vendus me qitë atë motor për shkatë shpitsis, me kom pak në maj shpejt, ma zë veç që është restauru, ku pas që kena montu, kena vazhdu me pjesë tjera, si për shemull bërshpun, po në ko mekanike, cilën e ka tri paru me pjesë me mrena, elementet 7.7, milimetra të gjona, dhe me thonë për matë moja. Turbën e ka turbu e në garantën dhe në 505. Interkuler ka të malë, cejva t'i ka të gjona, edhe është t'i shumë, bëja gjithë dikun 355 i garantën të tashi. Të rejken e ka vetër me rrët mroma, fejnët e dimrë t'i ka t'i klausës të rej, mrena posedan gjomat me rrymë, klimat rënik edhe karikat me nëzemi e fabrikisht. Por sa i mori kohë për të bërë gjithë këto ndryshime në të? Mercedes nga ka mori kohë një vjetë e gjysë, komplet dhe dere kemi kompletu, për shak që kina pos munges të pjesëve dhe kom pak të losh me gjithë, ku shumit së në pjesëve kina mori dhe në Shqipni. Si për shemull forat për pora, aubën, do krila, interirin mrena matë mirë, ka pos të mirë dhe kjo, për njëjtën dhe me po, me karlika benzeme. Mercedes-i ka 350 kuaj të garantumë për momentin. Një të metrat nuk e dim halos sakt,
Shpejtësinë maksimale e ka në normal një instrument opull i grafika 240, po na me drag i kena gro 232 km në orë. Dhe me thonë e ka pa problem. Edhe pse vetur e vjetër ofron mjaft komoditet në vozitje. Të u bazum pos vitit tina, dhe ta e merë si që ta e merë që njët, për vozitje një kërë tri, së besë që mund të mjafru. E ka adrenalinën e vetë. Dhe tjetër është që përshujnë të një thirsht, atë diqka, momentin që e prejkëm nga tjetër muave. Ku Mercedes-i që shlijet edhe pusht, kjo do me thonë është i rollë si seria e ti, sepse ka dhe ftufësin e ullës fabrikisht. Gjallë që 250 që zakonisht nuk e ka, nëse do vetura të reja si që mundja mi përmenë sëtë. Përveç investimeve të tjera, i kam bërë edhe një turbo të veçantë. Pasi këna mëntu motorin, ka pos turbo së ku ka garantu 177 kuaj fëshi. Po këna dosh që me bu kjerin pak më shpejt, sepse përpës që në maraklit që e shqis, kemi marakla miro kjerit pak më shpejt se që duhet. Këna porosit turbo nga jashtë, është firma turbune, gjo që kjo turbo i garantën dhe në 500 kuaj fëshi pa do me nësure. Krasimi me turbo të mollë këndër turbo zvëgë ajdo së shumë. Dhe me thome këtë turbinë është kjerë shumë i shvejt. Qetë pak tim shkoku që është diesel power edhe motorin Balkan. Që ke motor seria U më 666 njët si 2 GZ diesel.